Malcolm Simon I ka shkruar letër të hapur edhe kryeministrit Kosovës Albin Kurti, ai në këtë letër ka shkruar se në vend të promovimit të drejtësisë dhe sundimit të ligjit, EULEX-i e ka dëmtuar sundimin e ligjit dhe ka manipuluar me procesin gjyqësor për të arritur objektivat politike. Malcolm Simons, ish-gjykatës në EULEX-i, ka shkruar letër të hapur kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Në letrën drejtuar Kurtit, Simons thekson se ka 3 muaj që ka kërkuar të raportojë në kuvend për skandalet dhe gjykimet e padrejta nga EULEX-i, edhepse me mision të sundimit të ligjit, ky mision vetëm ka shkelur ligjin. Ai edhe në përdeklarata publike ka shprehur vullnetin të raportojë dhe të ndihmojë institucionet në hetime me punën e EULEX-it në Kosovë. Unë mendoj se qytetarët e Kosovës kanë të drejtë të kërkojnë përgjigje se si është administruar drejtësia në emër të tyre nga ana e EULEX-it. Dështimi i kuvendit të hetoj këto çështje do t'i shërbente dëmtimit të më tutjeshëm të drejtësisë dhe sundimit të ligjit në Kosovë, ka shkruar Simons. Derisa ka shtuar se qëllimi i tij nuk është të zbulojë ndonjë informat në lidhje me hetimet penale që janë duke u zhvilluar apo ta shpalos identitetin e dëshmitarëve të mbrojtur apo ndonjë informat që do të mund të rezultonte në identifikimin e dëshmitarit të mbrojtor. Mututja i ka theksuar se nuk ka qëllim të lëshojë ndonjë dokumentacion që është i klasifikuar si dokument i kufizuar i BE-s, por me pajtimin e Bashkimit Evropian dhe sipas tij do t'i dorëzojë kuvendit çfarëdo materiali të tillë që është relevant në hetim. Simons ka punuar si gjykatës në gjykatat e Kosovës që nga viti 2008 dhe në misionin evropian për sundim të ligjit EULEX deri në vitin 2017.